shikuese televizionit Klan ju përshëndes, juftë të ndjekim motin për ditën e nesërme në vëndin ton dhe kontinentin Europian. Si pas me të oval, alpet e Europës i dhe zonat për eftyre du të karakterizuen nga reshi e shiu shëshuruar edhe me mini suhire, gjithashtu më të paqëndrueshëm me reshi e shiu her pasër intensive du të karakterizojnë mbretërin e bashkuar si dhe vëndet skandinave. Krejtë të ndryshe du tjetë situata në pjesën tjetër të Europës ku du të ketë mot me djel mosë shumë të prezente në gadishullin Iberik. Tani punjo me situatën meteorologjike në vëndin tonë për ditën e nesërme. Si pas me të oval, Shqipëria du të karakterizohet sërisht nga një motin zek ku temperaturat e larta du të jenë bizotruese. Her pasere du të shfashin kalime vrensirash mosë shumë të prezente në zonat jugore duke si alë kështu reshi e shiu. Pas ditja si dhe mbrëmja du të sjedin një përmisim gradual të kushteve atmosferike. Përsa përket temperaturave të ajrit do të mbeten konstante në mëngjes edhe në mesdit, duke regjistruar vlerë minimale 17 gradë Celsius, ndërsa maksimumi në mesdit 41 gradë Celsius. Era do fryj mesatare me një shpejtësi 45 km në orë në drejtimin kryesisht jugor dhe kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe Jonit të kryohet dalgëzimi treballë.